Piktori i mirë njohur Lezhjan Pashk Përvathi gjithnjë shkon e piktoron atje ku është natyra. Me sa duket Përvathi, mbi këto realitetet të zakonshme e bukurisë magjepse, krijon realitetin e tij estetik. Në mbi 40 ekspozitat e tij, gjinia e peizazhit ka zënë vendin kryesor në punimet e paraqitura. Piktori ka kërkuar, ka pritur me durim zbardhjen e mëngjesit, rënjen e muzgut, natën, ditën me qiell të kthjellët e të mvrejtur për të realizuar shumë prej peizazheve të tij. Lezhja me natyrën e mrekullueshme, bregdetin dhe lagunat e saj janë motivet e preferuara të Përvathit. Lezhja me rrethinat, kryesisht laguna, janë motivet e mia të preferuara sot. E kam pikturuar shpesh lagunën, është një gjendje figurative tërheqëse për piktorët, ne kemi ardhur dhe në grup dhe kemi pikturuar vitin e kaluar, por unë sot kisha stacionin tim këtu. Një stacion që e kam në rinin time. Një stacion që më ka pëlqyer se kam realizuar shumë vepra nga laguna. I kam pikturuar shpesh lagunat e ku në vajinit shprehet piktori, pasi sot ato mbeten të paprekura e të padëmtuara. Fatkesisht në qytetin tonë nuk mund pikturohet në shumë vende, sepse është dëmtuar nga urbanizimi i ri, por laguna mbetet e paprekur. Laguna ka një lloj ndryshimi cilësor nga më përpara fal administrimit të mirë që po i bëhet nga njerëzit këtu. Nëse dikur dëgjonim krismë të armëve, sot dëgjojmë cicërimët e zogjëve. Piktori Pashk Përvathi, i dashuruar pas natyrës që herët, ka hedhur në Telajo peisazhet e pikturuara jo vetëm në Lezhë, por në gjithë rrethet e vendit, nga Veriu në jug dhe në shumë qytete perëndimore të Europës e kontinentet e largëta, ku gjithnjë ka marrë vlerësime pozitive për artin e bukur e magjepës të pikturuarit.